Derisa Oliver Spasovski organizon të samitin e OSBE-s në Shkup me lëvdata se garanton sigurinë e pjesëmarrësve, një grup zhvatës kriminal ka bërë kërdi në Shkup duke vrarë një fëmijë, akuzojnë nga VMRO-DPMNE-a. VMRO-DPMNE-a e ka drejtuar disa pyetje ministrit të brendshëm. Koga istragata doznala si zvërshitelitë në grozomornite ubistva? Kur hetimet e kanë kuptuar se kush janë kryerësit e vrasjeve makabre dhe nëse kanë fshehur dhe nuk kanë dërmarë asgjë për shkak të samitit të OSBE-s, përse policia ka reaguar shumë vonë. Është normale se për këtë ngjarje trishtuese, opinioni të njoftohet përmes komunikatës në orën 21 të dielën. Çfarë fshehin? Përse u duhet aq kohë nga publikimi i lajmit deri te mbajtja e konferencës për media? Në SPB, gjyrtarisht është evidentuar se bëhet fjalë për Pallçun, që para 5 ditëve, përse 5 ditë nuk janë ndërmarrë veprime. Në preskonferencë, ministri i Brendshëm i hodhi poshtë pretendimet se për shkak të samitit të OSBE-s nuk është vepruar me kohë për këtë rast. Absolutna besmislica za rito është tezat se për shkak të samitit nuk është vepruar me rastin ose se diçka nuk është publikuar janë trillime. Askush nuk mund të lejoj të ndalen hetimet për shkak të mbajtjes së ngjarjes politike. Sektor krejtësisht tjetër ka qenë kompetent për samitin, kurse hetimet penale janë kompetence drejtorisë tjetër. Më shumë se 100 policë kanë punuar në këtë rast. Nga ana tjetër, nga Lëvizja Besa kanë kërkuar dorëheqjen e ministrit Spasovski dhe zëvendës ministrit Bushi. Pas gjithë kësaj nëse ministri Oliver Spasovski, zëvendës ministri Nazim Bushi, kanë vetëm pak ndërgjegje dhe pak moral, atëherë duhet urgjentisht të japin dorëheqje. Në të kundërtën, jemi të sigurt se krimi do të rritet, pasiguria e qytetarve do të jetë edhe më e madhe, ndërsa vendi rrezikon të kalojë në anarki, ku çdo qytetar vet do të kujdeset për sigurinë e tij dhe të fëmijëve të tij. Por duke shprehur ngushëllim për familjet e viktimave, LSDM-ja thot se MPB-ja dhe Prokuroria Publike kanë punuar intensivisht dhe tërësisht kanë zbardhur rastin dhe prisnin që në afat sa më të shkurtër para drejtësisë të nxjerrin kryerësit dhe të implikuarit në këtë rast makabër.